الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلمدريم دلفدريم تتاكوين الله ذو الجلال أتي فلمدريم ndim dhe falje kërkojmë vetëm prej Allahut Dhul Gjelal, atë të cilin Allahu Subhanu Teala e udhëzon në rrugën e drejtë nuk ka kush ta devion, dhe atë të cilin Allahu e le në dalalet nuk ka kush e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka Zot i cili meriton të adhurohet me hak për pas Allahut Subhanu Teala, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij deri në ditën e gjykimit. Salavatet dhe selamet e Allahut subhanahu wa taala qofshin mbi të. Ju të nderuar vëllezër, nuk harroni të çeni salavat mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, sepse pejgamberi ka thënë sallallahu alaihi salatun sallallahu alaihi bi ashra. Kush dërgon një herë salavat mbi mua, Allahu subhanahu wa taala dërgon 10 herë salavat mbi të. Salavati Allahut mbi ne është mëshirë për ne. Mezhliset ku përmendet Allahu subhanahu wa taala, vendet ku përmendet Allahu Dhul Gjelal, janë vendet më të dashura tek Allahu subhanahu wa taala në sipërfaqen e tokës. Në qoftë se dëshiron të jesh i sigurt, më i sigurt se çdo mezhlise nuk ka. Sepse në një hadith të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam transmetohet se i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam ka thënë: kur të shihni një kopshtet e gjenetit, uleni në ta. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i thanë: oj dërguari Allahut, cilët janë kopshtet e gjenetit? Çka tha? Halkat, mezhliset ku përmendet Allahu Dhul Gjelal. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith tjetër në jep një sihariq apo në përgëzon dhe thot: meshtema kaumun fi bejti min bujutillah. Gjdoherë kur të bohon një grup njërzish në një prej shtëpive të Allahut subhanahu wa taala, në xhami të Allahut Dhul Gjelal, për të lexuar librin e Allahut subhanahu wa taala, për të mësu Kuranin, për të mësu me njëni tjetrin, vetëm se te këta thot zbret qëtësia, ata i rethin me lekt, dhe Allahut subhanahu wa taala këta njërës i përment tek ai. Tema e sotshme të cilët do të mundohemi të elaborim apo të flasim në lidhje me të ka të bënë me devotshmërinë. Kriter kryesor tek Allahu subhanahu wa taala për të dallu njerëzit, Allahu Dhul Gjelal i dallon njerëzit vetëm se me devotshmëri. Nuk qef ai i bardh, ai i zi, ai i kuq, ai i filan familjes e kështu me radh. Ajo që ka Allahu subhanahu wa taala i jep rëndësi është devotshmëria. Se përket definicioneve, mendimeve të ndryshme të ulemave, se çka është devotshmëria, ka definicione të ndryshme. Mendimi më i sakt i dietarëve tani po është se devotshmëria është njeriu të formon ndërmjet atij dhe dënimit të Allahut në mburoj. Si formohet kjo mburoje? Duke i qenë në vend urdhrat të Allahut subhanahu wa taala dhe duke u ndaluar prej ndalesave të Allahut Dhul Gjelal. Të bësh një mburoj ndërmjet teje dhe dënimit të Allahut, duke i qenë në vend urdhrat të Allahut dhe duke u ndaluar nga ndalesat e Allahut subhanahu wa taala, atë të cilën të ka urdhëruar Allahu Dhul Gjelal të krijosh. Në qoftë se Allahu ka thënë, e kemi sala, falë namazin e falë namazin. Në qoftë se Allahu ka thënë, jep zekatin, e jep edhe zekatin. Në qoftë se Allahu Dhul Gjelal ka thënë, wala taqrabu zina, mos ju afro zinas, mos bëni zina, muslimani më njëherë largohet. Në qoftë se Allahu subhanahu wa taala të ka ndaluar nga mishi i thiut, nga alkooli, muslimani i devotshëm më njëherë largohet prej këtyre gjërave. Qëta është të shofim devotshmërin, pas definicionit, devotshmëria, qëka dëmë those,
në qëfë se eshtim në ekuilibrin e Koranit edhe sunetit. Sepse ne si musliman, bas kryesore tanën në kemi Koranin edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjdo gjë Allahu Dhul Gjelali ka cek në Koran. Ajo e cila nuk është të cekur në Koran, shpjegimi saj është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj, kush i mohon këta dija, Koranin edhe sunetin, nuk është musliman. Dikush thot, dinjëherë, Kurani është mutawatir, komplet i sakt, dërsa të suneti pejgamberit alaihi wasallam ka hadithet dobta, hadithet sakta, hadithet të shpikura. Edhe këta nuk i merë si bazë. Kjo është shumë gabim i madh. Pse? Sepse në qoftë se e shohim në Kur'an, Allahu subhanahu wa taala e ka cek, për shembull, falje namazin. Mirpo, metoda se si falet namazin nuk është e cekt. Pa tjetër, për ta mësuar namazin e ke ti referohesh sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e ka treguar se si ka ardhur Xhibrili, ja ka mësuar kohën e namazit dhe ja ka dhënë recitatet të çdo namazit. Andaj nëse dikush ndonjëherë mundohet manipuloje me musliman dhe thot kush kron thot në Kur'an se dreka duhet të falet farzi katër recitat. Sunetën këtë në Kur'an. Patjetër ti kthehesh sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj dërguari Allah s.a.s. ka thënë, ju la digja në masmeje, në qëfë se kapëni për to, asësi nuk do të devjoni. Kush është e para, është libri Allahut, edhe dita është suneti i Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Në qëfë se dëshirojmë ta, zbukurojmë temën, edhe tje se me e vlefshme, zbukurohet duke e mbushur ma jetë, dhe me hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj duke u munduar t'i tregojmë rastet e të parëve tanë prej sahabëve, prej tabiinëve e kështu me radh në lidhje me devotshmërinë. Fillojmë me Kur'anin. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an thot: "Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." O ju të cilët keni besuar. Këtu Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu thot, kur vjen në Kur'an, o ju të cilët keni besuar, dini se ose është diçka që të urdhëron, ose diçka që të ndalon. Si me thonë, hapni veshët, se është diçka shumë e rëndësishme. Andaj Allah subhanahu wa taala neve si besimtar na drejtohet dhe thot, o ju të cilët keni besuar, keni frikë Allahun subhanahu wa taala me një devotshmëri të sinqert dhe të drejt. Ula të mutun në illa vë në të muslimun dhe më zvdisni për posë duke qenë musliman. Kjo sikur nuk i gjohën pak gjuhës Shqipe, për këthim ma adekuat është vdisni vetëm se si musliman. Është mirësi e madhe njeriu ta kaloje jetën me islam edhe fundi t'i vije me la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith ka thënë kështu: "Man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala al-janna." Kush e ka fjalën e fundit la ilaha illa Allah, te kësaj dhunjaje hyn në xhenet. Dënjer na ndodh neve të kemi rastin dikush i cili është pak para vdekjes, natko atij ne duhet t'ja kujtojmë fjalën la ilaha illa Allah. Jo duke i thënë thuj la ilaha illa Allah, mirë por ne duke e përsërit këtë fjalë la ilaha illallah, shka ati ti kujtohet. Sepse pejgamberi s.a.s. ka thënë, lakinu mautakum, la ilaha illallah, thuani të vdekurve tuaj atyre të cilët janë pak para vdekës fjalën la ilaha illallah. Të ne e këmbo të radit, mas i vdes, i thujnë thuj la ilaha illallah, si të vdes e mohu kri punë ati. Sepse pejgamberi s.a.s. ka thënë me një hadith, i dhamate ibn Adem, in kata ameluhu illa min thërath, kur vdes i biri Ademit, veprat e tij mbyllen. Me laqet nuk shkruajmë ata të cilët i kemi në të gjatë dhe në të majtë. Për posë se tri veprave, si të vdesish ma, u kripu në jote. Kush janë ata tri veprat të cilët njeriu edhe në qëfë se vdes,
pas ti vazhdojnë se vapet për këtë. Një e para është sadakatun gjarje, sadakaja e rjedhshme. Si, në qëfë se dikush kalon dhe një qeshëm dhe njërzit pi nuj gjithë dhe herë prej saj, shpërblimin e ka. Në qëfë se kalon dhe një shpi, gjithë kush, gjithë gjenerat, shkarin ati se vapin e ke, në qëfë se ke më për hirë të Allahu të manë tala, një jetin në qëfë se ke të pastër. E dita është ilmun njën të fa ubi, dija nga cila ka dobi. Qëfë se ke shkryt dhe një liber, ka nge libri, lezohet edhe pas dhe ke standë se vapin e ke. Edhe treta është, au vële dhe në salih, jedë ule, apo ke lënë dhe një fmi të mirë i cili lutët për ti. Ke shkon direkt, në qëfë se të ka vdek baba, apo nëna, ose dikush i afer të jitë, edhe bën dua për të thu, o Allah më shiroje, o Allah falja gjunahat, o Allah jepja gjenetin, direkt i shkon duaja këti të vdekurit. Edhe me një hadith tjetër është cek, një gru i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o i dërguari i Allahut të të më vdiq nana. Mirë po pak para vdekjes, si kur të folë të diqka, thët, dhe të mërdhën të thët japë sadaka. Am lejohet, thët mu, të japë sadaka për të. Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i ka thënë nam, po të lejohet. Në qëfë se të ka vdek baba, për nana, për dikush tjetër i afërt, edhe të dëshiron të japi sadaka për të, kjo është e lejuar. Qëto katër pun janë të cekta në sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, qëka janë saglamë dhe u shkenjë direkt. Se i përket leximit Kuranit, pasi që vdes dikush, këtu ka polemika të mëdha të ulemat. Andaj, dietari bashkohori njohur, Muhammed ibn Salih al-Uthaymin thot, ne si musliman duhet të fokusohemi çati në çata fjalë të cilët i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të ne është shumë një traditë e madhe në çfarë se vdes dikush mundohon t'ia bëjnë këtë, t'ia bëjnë atë presin kurban e ku diçka. Këto nuk janë traditë të cilën ne ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ne duhet mundohemi t'i bëjmë çka të cilët ne ka mësuar pejgamberi Allahut dhul xhelal. Andaj, muslimani si mund të vdeset duke qenë i devotshëm. Sepse Allah subhanahu wa taala thotë dhe vdisni vetëm se duke qenë musliman. Në qëfë se ta njëtën ta ndë e kequ duke i respektu urdhrat e Allahut dhul xhelal, ta di qka dhe përfundimin fund, dhe të vijë me fjallin la ilaha illallah. Në qëfë se jetë ajote ka shku me diçka tjetër, jo në urdhrat e Allahut subhanahu wa taala, ta di se dhe përfundimi vjen i keq. Kemi një shembull të njënit prej tabiinëve të njohur, Omer ibn Abdulaziz, i cili ka sundu shtetin islam 2 vjetë të gjims. Mirë po në kohën e këti nuk ka pas fukara, pse ka qenë shumë i drejtë. Shumë lehet në shqetësot në qëfë se të dëshirem, të ndryshem shëqërin, pa tjetër të kemi devëqëmëri. Të ne dikur ma para në thishin se nuk kemi kuadra. Në duhon doktora, në duhon magistra, akademike, kështu më radhë. Mirë po kjo s'kishte qenë e vërtet. Pse? E sepse kush kështë të ka i gjykatësi, apo të prokurori, ulesh edhe pish një kafe me të, aja është i pari qka, e ka kulturë, ka dije, mirë po edhe qatë kafen të cilën të ebë, do të paguaj shumë shtrenjtë. Pse? Mungon devotshmëria, mungon friga Allahut subhanahu wa taala. Në qëfë se dëshirojmë të hecim për para dhe shëqëria të kese perspektiv, pa tjetër mbi tronin e çdo muslimani të jese fjale la ilaha illallah, duke bashkangjitur asaj devotshmërin. Për ndryshe, nuk mund të hecim për para. Andaj Umar ibn Abdulaziz, rahimahullah, për 2 vjet e gjims ka arrit çka shtetin islam, ilafetin i cili ka qenë i zgjerum në 3 kontinente, të mëz ngele kur një farë fukara. Sëpse, Allah s.w.t. ka thamë, walau enne ahle l-kura amenu, në qëfë se banorët e fshatrave, besojnë Allahum, dhe kanë frikë Allahum, do të valshim bereqetin me të madhe. Sot, a e vërejni diçka tjetër se
Sot ka pare shumë dorë, nuk ka breqet. Ma para ka pas shumë pak pare, do shta rruga ka qenë 150 marka, ma para, a mo hidare dikush bile bile dhe kam let një 50 marka. Sot e vërëjmë që parja s'ka breqet. Ande nuk dhe më të thosë që dëherë që ka të kesh pare. Ka njërës që ka kanë miliona, i hargjën brenda natës me 100 euro dhe nuk e din ku i kanë hargju. Kjo sepse nuk ka breqet pare. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala në lidhje me devotshmërinë thot Allahu Dhul Xhelal në lidhje të haxhit Allahu subhanahu wa taala na drejtohet dhe thot wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa wa takuni ya ulil albab. Për të shkuar në haxh duhet të jesh i devotshëm. Duhet devotshmëri. Mirë po, Allahu subhanahu wa taala thot wa tazawwadu, para kësaj thot, përgatituni do të kesh edhe pare. Haxhi është një obligim, të cilin e ka i cili ka pasuri. Dhe Allahu subhanahu wa taala ka bërë obligim haxhin për atë të cilin ka mundësi. Wallahi ala nasi hijjul bayti man istata ilayhi sabila, me të vërtet haxhi është bërë obligim për atë i cili ka mundësi të shkon në haxh. Dhe Allahu Dhul Xhelal thot përgatituni, njeriu do të kesë parë, të lënë edhe në shtëpi diçka, të mos i lënë ata keq dhe pastaj të niset për në haç. Kjo është përgatitje e parë, mirë po pas kësaj Allahu subhanahu wa taala thot dini se devotshmëria është përgatitja më e madhe e njeriu. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala në Kur'an shpjegon edhe thot wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ne i kemi porositur gjithë popujt para jush, po bile edhe gjithë pejgamberët kanë urdhëruar në këtë, çka edhe juve të keni frikë Allahun subhanahu wa taala. Andaj muslimani kur këshillohet ndonjëherë kur i thu ki frikë Allahut duhet të ndalet. Edhe pse dënjëherë të hip shejtani apo të mund, sepse kur është njeriu nervos, shejtani punon me njerin më lehtë. Ka ndodhë kohë në pejgamberit e Islam, nga dy vetë janë zonë, dhe njëni ka shajt këtë tjetërin, njëni për këti në është bo aqë nervos sa që i është frinjë damari i qafës. Edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thonë, unë e di një fjalë, në qëfë se kje thot, dhe t'i largohet nervoza. Dhe të pranishmit kanë shku edhe, i kanë thonë këti personit, se pejgamberi s.a.s. ka thonë kështu edhe kështu. Në qëfë se thush, o dhe bilehim në shetani rajim, kërkojmë mbretin nga Allahu, të më mbron për shetani të malkuar, dhe t'i largohet atë të cilë në kje. Ilë për shetë njeri kërojë në zeft, ka thonë nuk e dini se që kam ka kap mu. Po edhe ne, kër nervozohemi dhe njëherë, harem të thujmë, odhë billahim në shetani rajin. Harem të thujmë, estagfirullah, harem të thujmë, la ilaha illallah. Pse për shembull, në qëfë se, kur nervozohë është shan, pse nuk e ndryshën, duke thënë subhanallah, duke thënë estagfirullah, duke thënë la ilaha illallah. Andaj, gjdoherë njeriu, do të kese parasish, si porosi, nga Allah subhanahu wa taala, ta ketë devotshmërinë. Sepse Allahu subhanahu wa taala çdo popull para nesh, po edhe neve, na këshillon të kemi frikë Allahun subhanahu wa taala. Dhe të jemi të devotshëm. Një ashtu është puna edhe e riskut. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kush ka frikë Allahun subhanahu wa taala, Allahu thot Allahu ja qelë rrugët ati dhe e furnizon ka nuk ja merë mendja. Në qëfë se më të vërtet njeri ju është i devotshëm, të mos kese frikë nga risku. Interesant, gjdo kush mendon se me vetën e vetë mendon se unë jam sebep, apo puna jemë është shka vjen risku. Kjo nuk do të keq kuptohet edhe të thosë dikush se do të me prit riskun për Allahut edhe mos punesh. Ja, kjo është gabim.
Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çka ka thënë me një hadith, në qoftë se ju thot mbështeteni në Allahun, hakikat siç duhet, Allahu do t'ju furnizojë siç e furnizon shpezët. Çka? E tregon dhe thot, qohën, thot, në sabah, të uritura dhe kthehen barkun busht. Mirë po, çka në sabah qohët? Njeriu duhet mundot edhe ta lipë rrezikun. Atë çka ki e rrezik, ta di çka do të vinë. Atë çka se ki e rrezik, më mundu të ndënjon me kërku prap nuk vjen. Dënjëherë edhe planet që ka i bën njëri në jetën e vetë, mendon se është shumë i mençëm edhe do të arrijë diçka. Ja, kjo nuk është e vërtet, atë të cilën të ka caktu, Allah subhanahu wa taala ta di çka do të vinë, atë të cilën nuk të ka caktu, kësa të mundohesh, kot e ke. Gjithashtu Allahu Dhul Gjelal thot në Kur'an, ja e juhan nasu inna khalaknakum min dhekerin wa untha, o ju njerës, këtu hinë edhe muslimant, edhe jo muslimant. Ne ju kemi krijuar juve prej një mashkullit edhe prej një femnës. Prej Ademit a.s. dhe prej Havas. Pastaj thot, wa gjaalnakum shu'uben wa qabaila li ta'arafu, pastaj ju kemi bo popuj dhe kombet të ndryshme. Kadesh Allah subhanahu wa taala që ne të jemi shqiptar, kadesh Allahu Dhul Gjelal çka një popull të jenë arab, disa të jenë amerikan, disa anglez, disa gjerman në kështu në radhë. Çka që të njifeni ndërmjet veti. Mirë po, inna akramakum indallahi atqakum. Më i miri tek Allah subhanahu wa taala kush është? Është ai i cili ka më shumë frikë Allahun Dhul Gjelal. Në qëfë se shofim historinë islame, Ebu Gjehli ishte i familjes për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Bilali radiallahu anhu ishte i Habeshis, i Etiopis të sodit. Për këtë arsijë për nga merit sallallahu alaihi wasallam ka thënë, o më mbata bihi amelu, lem ju sri bihi në sebu. Kush nuk ka veprat mira, kush nuk beson Allahun subhanahu wa taala, nuk i bën dobi në sebi i vetë, origjina e vetë. Ka ndodhë në histori qka dikush prej familjes e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë i nesebit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po veprat si ka pas të mira, ka pi alkohol shumë. Edhe një ditë prej ditësh, një dietar duke hec rrugës, dikush e sheket dietarin edhe këtë të familjes e pejgamberit i cili është pi dhe ka rënë në rrugë. Ki i cili është bërë dietar, babën nuk e ka pasë të mirë. E ka njoftë si person jo i mirë, jo i fesë. Edhe në ndërkohë ki pejani, si me thonë, qohët, ki dehuri, edhe ju thëtë njerëzve, thëtë qka e dëgjeni, thëtë këtë, a dini thot se i kujtan shki gjallë. Unë thot, i jem thot i familjes se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po njerëzit nuk e vënin veshin, sepse i kanë pasë që kanë shtipin. Masi shkën, njerëzit shkon ki dietari afrohet në vesh këti personit edhe i thot, kështu. Thot, unë thot, e gjeka thot, babgjishin tantë, apo babablakin tantë, ka për qëllim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ndjeka thot rrugën e tij, e vëren thot se çfarë respekti kam. Ti thot, këtij që është familje pejgamberit, ti thot e ndjeke thot rrugën e babës tem thot, kjo të gjen. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë edhe Fatimes radhiyallahu anha. Oj Fatime, e bie Muhamedit bën vepra të mira sepse nuk mund të të ndihmoj nesër përpara Allahut subhanahu wa taala. Andaj në islam nuk ka me të njofshëm. Në dënjon që se kje pare, dënjëherë duke që ka i kje dherë të kretë qelë. Tek Allahu subhanahu wa taala, në ditën e gjykimit, s'ka njofësi. Edhe nuk qikon Allahu Dhul Gjelal, e i bardh, e i zi, e i kësaj familjes, apo dënjëherë është një me të keqet e ne, thët une, këm pas babën plak hoq, e këm pas këtë kështu, kur e pijet e këtë, e falë namazin, thët jo. Nuk të bënd dobi me pas edhe babën për nga mërë që fëse s'falë namaz. Në qabë, në që fëse hip,
apo edhe qabën me maru, në që se falë namazin kote e kje. Për këtë arsia, shumë gabim dikush qka, me ndonë se ka pas babën hoqë edhe ki është i ka punët mirë. Në qëfë se dëshiron të kesh punët mirë, e ke pas babën hoqë, e ke pas të ledzushum, atër duhet të ndjekish rrugën e ti, duke u mundu të qësh në vend të urdrat Allahot, subhanahu wa ta'ala. Ta shqofim disa hadithet të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam në lidhje me devëshmëri. Transmeton Ebu Dherri radiallahu anhu dhe thot, më tha mu i dërguari Allahut sallallahu aleyhi wasallam kështo. Jesh drejtu pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam këti sahabijut me disa këshila. Dhe ta di çdo herë se ai i cili të këshillon ti të mëson për të mirë. Në qëfë se është njëri sinqert. Mirëpo në qëfë se dëshiron të tregohet se unë e di diçka, kjo nuk është këshill. Kjo është mendemasi. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këshilla dënjeri ka bën veçmas dikujt prej sahabëve të cilët i ka pasë për çka kanë nevojë më shumë dhe në bazë të nevojës i ka këshilluar. Çka i thot Ebu Dherrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? I thot, ittaqillaha haithu ma kunt. Ke frikë Allahun subhanahu wa taala kudo që të jesh. Muslimani i frikohet Allahut, qoftë këtu në Zvicër, qoftë në Maqedoni, qoftë në Kosovë, qoftë në Australi, ku të jesh ta dish se Allahu subhanahu wa taala të shef. Nuk mund të fshehesh Allahut dhul jalal. Pas kësaj thot, wa atbi sayyat al-hasanata tamhuha wa khaliq an-nas bi khuluqin hasan. Kur ta bështet një vepër të keqe, pasojethet me një të mirë. Ne kretë jemi gabimtarë, sepse për njëmërë së sëlam ka thanë, kullu benu Adem e khatta, u khejrel khatta unë të wabun, të gjithë bitë Ademit gabin, më të mirët për tyre anë ata të cilët pëndohën. Nuk ka njerë në si përfaqën e tokës që nuk gabon. Mirë po, maj mirë është ai cili pëndohët. Ande kur ta bështë dhe një gjuna, mundoh pasaj të bësh dhe një vepër të mirë. Por kur ta bësh mëkatin më një herë, thuaj astaghfirullah. O Allah, më fal. Dhe ne kemi shumë lehtë, nuk është patjetër të vish deri në xhami për të bërë istighfar. Ku ti je që atë në punë, thuaj astaghfirullah ose dikun tjetër thuaj astaghfirullah, Allahu të fal. Edhe fundit u khalikin nase bi khuluqin hasan. Dhe me njerëzit sillu me moral të lartë. Që se njeri ju i praktikon këta, shumë mund të ndryshoj në jetën e vetë. Të ketë frikë Allahun ku do të shka është, edhe kur është me njerës, edhe kur është me njerës, e dita, kur të bëjnë i të keqë, të bëjnë i të mirë, edhe treta me njerëzit të silësh mirë. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me sjellin, ka thanë, ma shumë që ka peshon në ditën e gjikimit është sjellje e mirë. Edhe për vetën e vetë ka thënë, bu ithtu li utemi me mekarim u lëkhlak, jam i dërguar ti përmisoj qështjet e moralit tek njërzia. Për këtë arsje ka një rëndësi të madhe sjellja në islam. Në qoftë se e ke islamin, e ke koranin, e ke akiden e pastar, mirë për nuk ke sjellje, as kush s'ta merë fjallin të cilën një thu. Edhe të njërzit është interesant, që se silësh mirë të ngjon, që se nuk silësh mirë, nuk ka dëshirë të dëgjoje. Nëse i thu dikujt, ha mish, nuk ha. Qashtu është i përim, qka nuk e donë sjellën e keqër. Në që se i thu dikujt, nuk kam qka të të qesë për drek, kam vetëm pak qep, e për hatër dhe të ullët, dhe në që se nuk ha. Pse, sjellja e mirë afron njëri unë. Gjdoherë, kur mundohet, sidomos në çështjet e islamit, kur dëshiron t'ja tregosh dikujt islamin, pa tjetër e ke obligim atë të bëhësh i but i sjellshëm. Mos e për ndryshe, mos e mundo të bëhësh davetësi ose thirrës në islam në qoftë se nuk e ke këtë cilësi. Gjdoherë, tek njerëzit reflekton apo duket daveti dhe një personit i cili ka sjellje të mirë. Po ashtu prej haditheve të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem në lidhje me devëshmërinë është hadithi i Ebu Hurerës radiallahu anhu, Ebu Hurerës radiallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhr, Ed-Dawsi,
njëni prej transmetuesve më të mëdhej të hadithit të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, në për libra të haditheve cekët që i ka transmitu mbi 5.000 hadithet të Resulullahit sallallahu aleyhi vësallem, shoki cili i ka ndejt shumë afer për njëmerit aleyhi vësallem, duke dashur të merë sa më shumë diturin nga Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem. Qka thot e buhrejra, u pijet të për njëmerit sallallahu aleyhi vësallem, se qka është diçka, qka ishti njerëzit më shumë në gjenet. Cila vepër më shumë ishti njerëzit në xhenet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka tha? Taqwallah wa husnul khuluq. Devotshmëria, frika ndaj Allahut dhe sjellja e mirë. Këta dia më shumë ishti njerëzit në xhenet. Po ashtu dua pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qen Allahumma inni as'aluka al-huda. O Allah, kërkoj për teje udhëzim. Dikush mund të thosë se pse të kërkoj njeriu udhëzim. Kur je udhëzum, ne në namaz e lexojmë ihdina siratal mustaqim. O Allah, na udhëzon në rrugën e drejtë, aty je duke fal namaz. Çka nuk kupton më këtë? Kjo është dua. Kjo do të thosë se o Allah, udhëzom në rrugën e drejtë dhe më mbaj në rrugën e drejtë. Ka shumë njerëz që kanë 1 vjet, 2 vjet, e ma namazin, e ma islamin, mas një kohë, e le. Andaj edhe nuk është të rastishme që ka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në dua, në sejdë ka bë, ja mukallib el kulub, thabbit kalbi ala dinik, ja musarrif el kulub, sarrif kuluban ala taatik. O ti i cili i rotullon zemrat, rotulloje zemrën time në fenë tënde. Asesi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka mundo dhe që ka t'i bëjë shirkë Allahot ose të devjojë. Mirë për ka më këtë duat që ka ne të praktikim dhe të ruhemi prej devimit. Përëndaj, i dërguar in sallallahu aleyhi sallam, i lutët Allahu Dhul Gjelal dhe thot, o Allah kërkuj për teje udhëzim, o të tuka devëshmëri, o lë afafe, o lë gina, shëndet, apo falje dhe pasuri. A bon t'i lutësh Allahut për pasuri, lejohet t'i lutësh Allahut Dhul Gjelal për pasuri, mirë po është mirë t'i lutësh t'a kesh riskun halal. Edhe në sabah për një mërë, së sëllam e ka bënë këtë dua, Allah me inje salu ka ilme nafjan, vë riskun të jë bëmë amelë më të kabela, o Allah kërkuj për e te djetë të dobishme, risk halal dhe vepër të pranuar. Hadithin e transmetoni ma muslimin në sahihun e ti. Një ditë prej ditësh, pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, ka shku në trek, në pazar. Nga kjo nuk kuptohet se thirrësit në islam nuk duhet të fokusohen vetëm rënë në xhami. Duhet dalë të hece, të vizitoj njerëzit, të këshilloje për hirtë Allahut subhanahu wa taala, çka të afrohet në fenë Allahut Dhul Gjelal. Ndoshta shumica e njerëzve janë jashtë xhamis. Xhami i din që ato çka vin, shumica janë jashtë. Dhe pejgamberi s.a.s. ka dhënë një shembull çka njeriu nuk duhet të izolohet vetëm çati me çatë grup apo qatë gjemat të cilin e ka mirë, po duhet dale dhe t'i këshillon edhe të tjerët kur t'i ipet mundësia. Shkon një ditë për nga meri sallallahu aleyhi sallam në trek dhe i shef njerëzit duke bo trekti. Edhe i thirë jam asharët të gjarë o ju grumbull i trektarëve. Apo edhe të ne ma pare kam përdor të gjarë për trektartë, të gjarë i madhë. Farefa o anakahum, atër thot, i quen qafat e tyre dhe sytë e tyre, kjo simbolizon se vërrejten nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se qka dhe t'ju those. Qka ju thot, inë të gjara ju bathu në jo mëlkjame t'i fëgjara. Me të vërtet, trektarët në ditën e gjykimit do të rinjallën si mëkatarë të mdhe. Pse? Sepse mashtrimi më i madh është në tregti. Edhe malli si mall, mal në gjuhën arabe, është kuptimin e ka male i lej. Anon nga ajo. Çdo herë njëri njeriu anon nga malli. Dhe mendon se më haram do fitoje më tepër. Edhe për këtë arsye kur dëshiron ta shesat mallin e vet, bën bijën trenshëm apo i rën dhe i mashtron të tjerët.
Edhe këtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk i ka lënë rahat dhe u ka thënë përpos atij i cili ka frikë Allahun, tregtar do të rimgjallën mëkatar, përpos atij i cili ka frikë Allahun, wa barra, bën punë të mira, u sadak dhe jep sadaka. Në transmetim tjetër është përpos atij i cili kështu ka bënë me shenjë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i cili jep e pastron pasurinë vet. Në ditë për ditësh ka shku në treg dhe i ka vizitu dhe t'i shofe shokët e vetë se si janë me punën e tregtis. Edhe e shef njënin, dëshiran t'a shofe atë grunin se si është, dhe kur e shef e nga mërës e sërëm, ishtin durët të kaj gruni, kur e shef i lakt. Grun i lakt, në kështë atës e mirë. Edhe i thot pse o filan vepron kështu, dhe kisë ka dit si dale pi qështë së ka këtë si me thonë, dhe i thot elmatarja Resulallah shiu thot e ka kapo i dërgore Allah, të tërpe ka mesë së nëmë thot shiu thot bje pi nalt, jo pi posh. Pas kësa i thot me nga shenë e felejse minna, a i cili në mashtron nuk është prej nesh. Kush në mashtron neve muslimanve nuk është prej nesh, dhe muslimani çdoherë duhet ta kese këtë parasysh. Ne kur ishim në studime në Medinë, shpesh ato profesorët para se me fillu me provimet, vetëm na theshin men nga shana felejse minna, kush na tradhton nuk është prej nesh. Në qofse i Zotit vedhish, vedhish tash. Në qofse kënd ndërgjedhje të vedhish në provim, atëherë pasi që e dëgjon fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kjo është një mashtrim i madh të cilën ja bën vetë stande. Kështu pra, i dërguar in sallallahu aleyhi vësallem është munduar t'i mëson shokët e vetë. Gjithashtu, një ditë fri ditë e ka pa një deve e cile ka qenë e stërnë ngarkuar me malë dhe thot, keni frikë Allahun subhanahu wa taala në këta kafsh. Edhe pse i shfrytëzon, thot, kur ti ngarkojni, mos i ngarkoni shumë, sa që në këtë transmitim të regohet që ka barku i deves, sa që nuk ka kap për toke. I ka së të ngarku shumë. Edhe këtu shqoni se islami se sa është i mëshirëshëm. Edhe në qoftë se një gjenerat bëhën tërbije si pas Kuranit edhe si pas sonetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shumë mund të hecim për para. Në qoftë se njëri jo është i vëmendshëm edhe me kafshët, sa që në një hadith tjetër që në transmiton ima muslimi rahimullah, një grua e cila ka qenë lavire, zinajnë është prej gjunahëve të mëdha, e ka pa një qenë i cili ka qenë shumë i etur, edhe e kanë zerat, këpucën e vetë, ka mbush ujë edhe i ka dhënë këti qenit të etur, sa që Allah s.w.t. ja ka falë gjunahë. Edhe i kanë pitur për nga medisë e slëmë, ka thënë, ja, Resulallah, edhe të hajvanatë, edhe të kafshët kemi sevap, ka thonë çdo gjë e cila ka frim apo është e lagët, ka pështim, keni sevap. Edhe në qëfëse njëri është qenë macën, edhe në qëfëse jep qenit i cili është i uritur, ka sevap. Mirë po, të qeni ka diçka tjetër, qka nuk është mirë të mahat mrenda në shtëpi, në qëfëse ma jashtë për të taruj shpijen, apo ata të cilët kanë dhenë, në këto rast e lejohet, apo për gjyëti, po, për ndryshet të ma ishtë qeni në shpi, nuk është mirë, sepse të paksohet bereqeti i shtëpis. Tradit të në përëndime kanë qka, e mbajnë qenin me vete, kjo nuk është prej islamin. Përëndaj, duhet të kemi kujdes, dhe këta fjalë të cilët i kemi dëgjuar, shpresim se kanë dalë prej zemrëve tonë, dhe kanë dëpërtu thellë në zemrët tuaja. Lusim Allahun Dhul Gjelal të na jep neve devotshmëri gjatë jetës sonë dhe përfundimi jonë të jetë me devotshmëri dhe me fjalën La ilaha illallah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Allahu akbar.